Në muajin e Ramazanit, Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me ambasadën turke dhuroi 1000 pako me ushqime për fëmijët pa prindër dhe familjet në nevojë. Kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Veliaj, tha se pakot ushqimore janë një ndihmë për njerëzit në nevojë, por sidomos për fëmijët, të cilët duhet të mendojnë për mësimet dhe jo për ushqimin. Unë e di që një paketë ushqimore ndoshta nuk i zgjidh gjitha problemet. Por sigurisht që është një ndihmë e nevojshme kur familjet janë duke kaluar një kohë të vështirë. Është një ndihmë e nevojshme që fëmijët mos mendojnë për ushqimin, por të mendojnë që të marrin dieta, dalin mirë me mësimet, të merren me aktivitet sportiv dhe ndihmon sidomos mamat, ato që kanë barrën më të madhe në familjet nevojë, që dhe të rrisin fëmijët edhe të mbajnë shtëpinë këmbë. Veliaj tha gjithashtu se çdo mbrëmje të muajit të Ramazanit, Bashkia e Tiranës do të shtrojë vakte për njerëzit në nevojë në të gjitha qendrat e saj sociale. Në të gjitha mendsat tona sociale ne do të shtrojmë iftar çdo natë për gjithë familjet që janë në nevojë. Më tej, kryebashkiaku ftoi të gjithë qytetarët të cilët kanë mundësi ekonomike apo edhe bizneset të dhurojnë diçka për njerëzit në nevojë.